Do të vjojmë të flasim pikërish për bugjetin e vitit 2023, për këtë kam në studio gazetarin Eritan Gjergo, Eritan, përshëndetje mirë se erdhe. Përshëndetje. Në termat përgjithësumë, sa do të rritet bugjeti i vitit arqëm, pra bugjeti i vitit 2023? Në vlerë nominale do të jetë një rritje jashtë zakonshme në raport me rritje në gjdo bugjeti vjetor të, të gjdo viti. Kjo përshka këtë rritje së qmimeve dhe të ardhrave që do të marë qeveria nga të vëshë, dhe bugjeti vitit arshëm do të shkoj në vlerën e 5.4 miljard eurove. Ka që vitin e galuar 4.6 miljard euro dhe do të ketë një rritje totale prej 17%. Kryesisht do të bazohet, si që thamë, të rritja e të ardhurave nga të vëshë, gjithë zërat e tjerë të taksave do të jenë të lartë, qoftë në tatime, qoftë në dogana, apo edhe në sigurime shoqërore dhe zërat e tjerë dhe këj kontribut do të qojë në këtë rritje. Nga na tjetër edhe shpenzimet po ashtu do të mbërin në një vlerë rekord, ato do të arrin në një vlerë për 5.9 miljard eurosh nga 5.4 miljard që kanë qenë këtë vit. Rritja do tjetë e shpenzimeve do tjetë me ullet se sa rritja e të ardhurave, pikrish për faktin se nuk do të ketë projekte të reja infrastrukturore, do të financojnë ato projekte që janë njësur tashmë, dhe në këtë vlerë do të logaritet edhe do të logaritet dhe shpenzimet bugjetore. Nga në tjetër, qeveria kërkon që me këto, duke menagjuar këto të ardhurat, të ule dhe deficitin, Deficit, deficitit do të ule të rreth 24%, nga 860 milion euro, synon t'a aqojnë në 470 apo 480 milion euro. Po, duke të qeveria do tjetë e kujdesme në menagjimin e këti bugjeti për vidin arqo, ma po jo në rejta? I, I druet recensioni dhe për të mos shkuar në recension, po kujdeset që të ruaj këto parametra. Cjer. Po të shohim edhe borgji publik, edhe rritja ekonomike gjatë vitit të arqëm, ato do të, do të shkojnë të duja me ullje, edhe pse palivje me njëra tjetërën, por Në vitin 2005, si pas programit qeverisës, borgji publik parashikoj të ulej në nivelin e 50%, por për shka këtë situatës, krizave të pandemis dhe tërmetit, borgji publik është rritur dhe në ulje graduale të ashmë sënojt edhe politika edhe për vitin e arshëm. A i do të sënojt të shkoj 67.5%, dhe do të paguhet kryesisht borgjë jashtëm me, me shpecimet madhe se sa borgjë vendas për shkak edhe të kursit të euros i cila këtë vit ka pësuar ullje. Po ashtu edhe rritja ekonomike pritet të shkoj me ullje gjatë vitit të mm -hmm. ardshëm, ajo do të shkoj në nivelin e 2.6%, dhe sigurisht që ekspertët e financave janë bazuar, si që thash, në një skenar për të mos shkuar dheri në fazën e recensionit. Qarë, qarë në temi për paketën fiskale, Meritani? Paketa fiskale, vitin e arë nuk ka ndryshime madhore, por me projekcionin që i ka bërë qeveria, sigurisht ka, ka dhe ajo rishikimet e veta. Do të jetë një paket, është konsideruar si paket gjobash, por nuk përmbleth vetëm gjobat. Paketa fiskale 2023 në vlerë totale nga kjo paket do të mblidhen 127 milion euro. Risi e kësaj pakete është legalizimi lojrave të fatit nga të cilat do mblidhen 17 milion euro, si që është deklaruar në dokumentin e projekt bugjetit, dhe taksimi special për eksportuesit e energjisë, të cilët të vit kanë fituar nga shqitja e energjisë në tregut në jashtëm, dhe do të kthejnë në ato para më brapsht në budget e viti 2023 dhe janë një pak për rreth 70 milion e euro. Pastaj, pjesa tjetër që ndryshon në paketën fiskale janë gjobat që vendosen për bizneset në rrasë që nuk deklarojnë punojnësit apo malrat, heqja importit të vëshës për lëndër drusore dhe energjinë, apo dhe rishikimi fiskal për të vetë punësuarit të cilat në vlerë totale do të kontribojnë me rreth 20 milion e euro vitin e arshëm. Êshtë uh, një paket që nuk e, nuk e ka kënajqër biznesin, i cili në këtë situatë krize ka kërkuar ndryshime tjera, kryesisht ullje të, taks, të taksave, por uh, nuk janë marë në konsiderat nga artuesit e budgetit dhe praktikisht deri në miratim në budjetit mbetet, mbetet në, këtë, në këtë fazë që jemi aktualisht. Qartë. Eritan, të falenderoj shumë për gjitha e... informacionet që përcova.